Një ngjarje tragjike ka trondittur Juglindje në Turqi ku një sulm me armë zjarri brenda një shkolle të mesme ka shkaktuar viktima dhe të plagosur. Ngjarja ndodhi rreth orës 13:30 në orën lokale në shkollën Ajser Çalik në Karamaras, kur një person i armatosur hapi zjarr fillimisht në oborrin e institucionit dhe më pas hyri në kodinë duke i vijuar të qellojit në drejtime të klasave. Sipas mediave turke, autori ishte i pajisur me disa armë zjarri dhe një sasi të konsiderueshme municionesh. Ai ka shënjestruar 2 klasa duke shkaktuar vdekjen e 4 personave, mes tyre një mësues dhe 3 nxënës, ndërsa rreth 20 të tjerë kanë mbetur të plagosur. Menjëherë pas njoftimit, forcat e policisë dhe shërbimit të urgjencës kanë bërritur në vendngjarje duke evakuuar të plagosurit dhe duke vendosur zonën në kontroll të plot sigurie. Sipas raportimeve paraprake, autori dyshohet të ketë vrarë veten pas sulmit. Ai raportohet të jetë djali i një ish oficeri policie, ndërsa motivet e ngjarjes mbeten ende të paqarta. Kjo është një tjetër ngjarje e rëndë për Turqinë, pasi vjen vetëm një ditë pasi një tjetër sulm me armë në një shkollë ku një ish nxënës plagosi 16 persona përpara se të vetë vritej. Autoritetet turke kanë nisur hetimet për zbardhjen e plotë të rrethanave, ndërsa ngjarjet e njëpasnjëshme kanë rritur shqetësimin për sigurinë në institucionet arsimore në vend.